Tani më trego cilat mendon se janë disa nga çështjet me të cilat po ballafaqohet komuniteti artistik apo komuniteti i arteve dhe si ju, si universitet, mund të le të themi për ti, mund të ndihmoni për të adresuar këto problematika, këto çështje të cilat po ballafaqohet komuniteti sot. Tani problematikat me të cilat ballafaqohet komuniteti artistik në përgjithësi janë vërtet ndryshme dhe janë vërtet shumëta, nuk janë të pakta. Aq më tepër për këtu te ne, pra mund flasim edhe për masa shumë më të mëdha, mund të lokalizohemi vetëm këtu te ne. Dhe do thoya që këtu te ne vërtet është nuk është lehtë për të qenë njëri i artit. Aq më tepër nuk është lehtë për të qenë njëri i cili do i kushtohet artit dhe nuk do merret me asgjë tjetër përveç artit. Që të merret, domethënë është një lloj luksi që një, sidomos një i ri, apo një, qoftë edhe një artist në përgjithësi, që të mund t'ja lejoj vetës që të merret vetëm me artë dhe të mos interesoj asgjë tjetër, të mos merret me punë tjera nga të cilat do e siguron të mbijetesën e vetë.